Moldova. Fal. Po comunës. Pse kush pe lang di kornë përfundum, fal. Po jo, kush për përfundum? Jo, kush për përfundum? Nuk e çova te pjesa përfundimtare. Tendenca ne do ta themi të vërtetën. Open Balkan, koketimi me Republikën e Serbisë, prishja interesave dhe nevoja të zonit, se këta janë titullarët tonë edhe konsenzusi këtu është pa vërtet, kundrën, nuk koketimi për ndarje. Çka vetë, çfarë koketimi me Serbinë, Shqipërinë, si më thon favorizimi i ca spektreve politike këtu. Cila spektre? Loja cila këtu? Cila PDK-s? Pak gazetarë kut PDK-s me ajo është akume me gjithë ata. Po kanë ata se fund me ata me nam di kur se tiron me Lumirin me të gjithë këta. Shef është shumë për të diskutuar që zoti Roma me zotin Kurti, zoti Kurti e shef, si pas mendimit të natyrisht, e shef pengesën kryesore, ose me thonë gjuhën populore, arën e pathyme, në tendencat e veta megalomane për mu bo lideri baba i kumbi shqiptar. Ok, blerim, blerim, blerim të kërëmet që i nga hundë të asoj. Imperioritet ka.